Përshëndetje të gjithëve, po ju njohim me edicionin informativ të orës 10 këtu në Radio Televizionin Shqiptar. Do ta nisim këtë edicion lajmesh me një lidhje direkte me forumin e Bledit në Sloveni, aty ku gazetarja jonë Denada Shkodrani po ndjek nga afër këtë forum strategjik që ka nisur punë në fakt darkën e mirëseardhjes mbrëmjen e së dielës. Denada, të përshëndes, cilët ishin të pranishëm në këtë darkë dhe si ishte atmosfera? Mirëmëngjes, më falni për të gjithë ju dhe për teleshikuesit e Radio Televizionit Shqiptar, duke referuar në fakt darkës së mbrëmshme që ju e cituat pak më herët, duket se kjo darkë mbrëmshme shkriu edhe le të themi akujt mes kryeministrit Edi Rama dhe kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Ata u shfaqën pranë njëri tjetrit të qeshur dhe duket sikur i kanë hedhur te i hatër mbetjet pas anullimit të mbledhjes së përbashkët të dy qeverive për shkak të zhvillimeve në veriun e Kosovës disa javë më parë. Pritet që rreth këtyre ditëve deri përpara nisjes së procesit të Berlinit, samitit i cili do të mbahet në Tiranë në mesin e muajit tetor, të ketë një takim të përbashkët mes së dy kryeministrave, duke rikonfirmuar edhe një herë vëllazërin mes tyre, por edhe rrugëtimin e përbashkët të vendeve tona drejt bashkimit Europian. Një lajmi mirë për Kosovën është fakti se në janar të 2024-s qytetarët e këtij vendi do të mund të lëvizin pa viza në hapësirën Schengen, e ndërkaq që kjo tema e procesit të Berlinit, i cili do të mbahet në Tiranë në 16 tetor, ka qenë në fokus të diskutimit të mbrëmjes së djeshme, e cila ka zgjatur përtej parashikimeve të protokollit, duke kaluar më shumë se 120 minuta të liderve me njëri tjetrin. Ka qenë kryeministri sloven Golob, i cili ka mikpritur kryeministrat e vendeve të Ballkanit Perëndimor, por edhe presidentin e Këshillit të Evropës Charles Michel, si dhe disa prej kryeministrave të Bashkimit Evropian, sikurse ishte kryeministri i Kroacisë apo kryeministri bullgar i pranishëm gjatë mbrëmjes së djeshme së bashku me kryeministrat e Ballkanit Perëndimor. Në këtë darkë e fokusuar gjithashtu edhe në çështje të tjera që kanë të bëjnë me sigurinë jo vetëm në Ballkanin Perëndimor, por edhe në të krejtë hapësirën europiane dhe më gjërë, nisur kjo nga zhvillimet vitit të fundit, më shumë se një viti në luftën e padrejtë që po ndodh aktualisht në Ukrainë dhe mobilizimin e gjithë komunitetit ndërkombëtar për të suportuar dhe mbështetur këtë vend. Ndërkaq dua të theksoj se Slovenia do të marrë gjatë janarit të vitit të ardhshëm presidencën e Këshillit të Sigurimit në Organizatën e Kombeve të Bashkuara në një mandat të 2 vjeçar, sikurse është ai i Shqipërisë, për vetë faktin se do të vijojë më tej rrugtimi i saj në Asamblenë e Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, duke i dhënë një mundësi 2 vjeçare për të ndërmarrë vizionin e saj që ka të bëjë kryesisht me sigurinë dhe ndërtimin e saj. Ndërkaq, gjithashtu gjatë mbrëmjes së djeshme ka patur edhe diskutime të tjera që kanë të bëjnë në lidhje me shkëmbime tregtare, por edhe me çështjet e turizmit. Por ne, Denada, të pyes, në qoftë se ke si informacion, kur pritet të flasë zoti Rama? Atëherë, kryeministri Edi Rama do të jetë në panelin e liderëve rreth orës 14:30 të ditës së sotme. Do të jetë së bashku me homologun e tij mikpritësin e këtij forumi strategjik që në fakt është i 18-tit, kryeministri Robert Golob. Do të jetë gjithashtu në panel presidenti i Këshillit të Evropës zoti Charles Michel, do të jetë kryeministri bullgar Dankov, si dhe kryeministri Plenković i Kroacisë. Do të fokusohet fjala e kryeministrit Edi Rama në çështjet e solidaritetit për sigurinë globale, ku në fakt do të jetë edhe tema në cilën do të përqendrohen edhe të tjerë personalitetet që do të jenë pjesë e këtij paneli. Në fakt kryeministri bëhet pjesë e panelit më të rëndësishëm, ndërkaq panele të veçanta, panele specifike organizohen në ambiente të ndryshme këtu në Bled, një zonë mjaft interesante kjo në Sloveni, e njohur për turizmin, por gjithashtu edhe një vend ku mblidhen personalitetet të shoqërisë civile dhe personalitetet të Bashkimit Evropian dhe nga 5 kontinente, duhet thënë, në forumin strategjik të Bledit, organizimi 18 i këtij forumi nga Slovenia.
Dhe Nanda, të falenderoj për këtë raportim, punë të mbarë në vijim.